Në seancën e kuvendit komunal, sot me shumicë vota shuvotua pro kornizës afatmesme bugjetore për vitin 2024-2026. Këtë kornizë para kuvendarve ka prezentuar kryetari Ferizajt Agimaliu. Korniza afatmesme bugjetore 2024-2026 është produkti debatit qytetar, kërkesave e nevojave të ferizajasve, të cilat kundruar nga mundësit që lejan planifikimi bugjetor janë përfshirë në këtë dokument që kemi sot për diskutim. Tani me lejoni të nderuar antarët të kuvendit të komunës dhe gjithë ju të praneshëm që shkurtazi të paraqes para jush projeksionin ton bugjetor të vitit 2024-2026 për projektet për të cilat kemi investuar gjithë kapacitetin njerëzor, profesional e mbi të gjitha me synimin që t'i mbeteme për gjatë kohë si shpërblem të punës e besimi shtetar Ferizajt e Ferizajasve. Në planifikimin bugjetor të kornizës afatmesme bugjetore 2024-2026, për vitin 2023 në kategorinë investime kapitale janë bugjetuar 12.114.664 euro, kurse për vitet pasuese 2024, 2025 dhe 2026 janë planifikuar 12.250.000 euro, 12.670.940.20 euro dhe përkatësisht 13.270.045.93 euro për vitin 2026, palen anash faktin se për vitet pasuese në kategorinë investimeve kapitale planifikohet ngritje pak mbi 1.1 milion euro në bazë të parashikimeve në këtë drejtim. Opozita ka kundërshtuar të gjitha projekte duke thënë se ato po zhagiten e nuk po dihet kur do të përfundohen. Reagimi pati edhe nga opozita. Kryetari Aliu bëre prezantimin e kornizës afatmesme bugjetore 2024-2026 duke prezantuar projekte të shumta në fusha të ndryshme, të cilat sipas tij do të realizohen gjatë 3 viteve të ardhshme, e që un kam shumë dyshime se do të ndodhë një gjë e tillë. Këto dyshime janë si pasojë së kaluarës ku projektet vazhdimisht janë planifikuar e një pjesë e mirë tyre nuk janë realizuar asnjëherë. E njëjtë ka ndodhur edhe me shpenzimet e parave publike, siç është rasti i fundit ku japim 10.000 euro në muaj për letër të bardhë e 100 mijëra euro për shqipjet e materialit për nevojat e komunës, edhe përsëri nuk kemi material për seancë. Kjo pra tregon për keq planifikim dhe keq menaxhim të parave publike. Sa i përket kornizës afatmesë buxhetore, që në fillim të saj, në faqen 5, thitet për rritjet e ekonomisë e në kuadrin të kësaj është futur edhe një fjali, që është në vazhdimsi. Edukimi dhe ngritja e vetdijes së popullsisë rreth aktiviteteve kulturore. Fillimisht mendoj që kjo fjalë nuk është dashur të jetë këtu, sepse nuk e lidh asgjë me rritjen ekonomike dhe e dyta mendoj që është fyse. Prandaj, pasi që keni fut, do doja të dija se si do ta bëni edukimin dhe ngritjen e vetdijes së popullsisë për aktivitete kulturore dhe a mendoni vërtet se qytetarët Ferizajt nuk janë të edukuar dhe nuk e kanë vetdijen as të ngritur sa për ta kuptuar aktivitetet kulturore që ju i organizoni. Çështja por del që nga kërniza afatmesme buxhetore që kryetori në zyrës së tij kam parashiku me arrit vetës bugjetin për 46.000 euro. Nga 454.000 euro, sa është kohë në këtë vet, në bi 500.000 për vitin e ardhshëm. Mëse mirë flet për juve fokti që zyra kryetore të ko bugjetin të prafërt me drejtërinë e zhvillimit ekonomik. Por kërkëtniza afatmesme për PPS dhe kryesusin, e kanë konsultu, se s'po besoj që kuvendi komunal duke përfshirë dhe stofin shtis, me më shumë se 5 herë antor, se sa zyra kryetore të ko bugjet 2 herë më të vogël se kuvendi komunal. Unë nuk po ankuna, dhe po me di që i dolin kryetorit, lirësht të ta merë dhe bugjetin e kuvendit komunal, veç në të kozë zhidhje. Nga jo që shumë i kemi parashikime të rritje së bugjetit për 3 vitet e ashme, duke logaritur që vlera e bugjetit vetë anak ishte në nivele të olta, përshka këtë kuotave të përcaktuara nga qeveria, kurse ne si komunë me këtë qeveri si e zakonisht i kemi të i kalu parashikimet fillestore, atëherë presë që ky bugjet realisht do t'jetë më i madhë dhe do t'ketë edhe më shumë jetë në dispozicion ky ekzekutiv për investimet e ndryshme në komunë. Sa i përket investimeve kapitale, sepse zakonisht këtu po vendoset theksi nga opozita, po është edhe interesimi më i madh i qytetarëve, kemi një buxhet që shkon në vitet e fundit deri mbi 13 milion dhe janë të parapora diku 123 projekte që përfshihen të realizohen në drejtori të ndryshme. Në këtë mbledhje është diskutuar edhe propozim vendimi për ndërtimin e institucionit parashkollor në fshatin Dardani. Ndërtimi kësaj qerdhe do të bëhet me sipërfaqe prej 3000 metra katror.